Hoxha, lejohet burri me mbajt unaz ari a argjend? Se kam dëgju që jo, e burrit ja kam hek unazën e arit. Allahu të rujt, mashallah. Pak e rond kjo burrit ja kam hek unazën e arit. Qysh? Dhe i ke thonë heke unazën? Do shta një fjallë pak ma të but, do ta kisha preferu ma shumë. Gjithsesi, nuk është se ti detyrimisht je kacafyt me ta, pa shpresoj që keni mirë kuptim edhe burri ka vendin burr në shtëpinë tënde. Unaza e arit është ndaluar për meshkuj, kurse unaza e argjendit është lejuar dhe lejohet me mbajt. Nuk ka kurfar problemi. Thjesht në këto dy gishtat nuk lejohet të vendoset, në këto tre gishtat lejohet. Ma preferua është kjo, ose tek gishti i vogël. Ari është i lejuar vetëm për femrat. Argjendi është i lejuar vetëm në formë unaze, për meshkujt e kam fjalën. Në zinxhir dore ose zinxhir qafe është për ngjasim me femrat. Prandaj nuk lejohet. Po unaza është për ngjasim, unaza e argjendit, themi edhe nëse është për ngjasim, atë ka vepruar pejgamberi alayhi salatu wassalam, prandaj themi është pjesë e sunetit. Nëse dojmë me diskutua është pjesë e sunetit me cilin fitojmë sevap apo jo, ajo është mesele tjetër pastaj. E Zoti ju rujt.